Unë gjithmonë kam lezu, gjithmonë e kam pas kështu princip. Edhe kur shkoshim koncerte për aeroplane, nuk kam ditë me marrë si shumë kolegët mi sot në PlayStation këto gjëra për ku marrë libër. Si një njeri që jep shumë këshilla, domethënë se është i raport që jena të taku dhe si një njeri që mundohesh me ta spjegu gjithë secilin sen deri në pikë, po du me ditë nëse para vetës e kishe pas një gen si 20 vjeçar, çfarë këshille ja kishe jap? Shumë ato më interesu çka pjesë. Në qoftë se kthehem në retrospektiv, atëherë unë nuk shoh ndonjë gabim që më ka kushtuar me jetë. Do të thonë se jo me jetë, por në atë kuptimin jetës në kuptimin fizik, po më ka kushtuar në jetë në kuptimin që me qenë peng, me qenë varshmëritë aty gabimit, me sjell pasoja të mëdha të cilat nuk rikuperohen. Kështu nuk kam pas ndonjëherë. Edhe ato gabimet që i kemi bërë dikur në fazën e adoleshencës së tërshme, janë gabime të lezetshme sepse duhet gjykohet në kontekst kohor. Për shembull, s'mund të më gjykohet dikush që lexon një tekst gjencë që ka shkruar ndoshta para shumë vjetëve kur kam pas 16-17 vjet dhe me e paralelizuar me personalitetin që e kam sot. Do të thënë duhet të bëj dallimin, do të thënë se atë kohë njeriu ka kapacitet të limituar apo të kufizuar në kuptimin e shkrimeve tjera, sepse njeriu sa më shumë vite kalon më shumë formohet. Efektiv. Çka i kisha thonë? I kisha thonë të njëjtën gjë. Vazhdoj të njëjtën gjë. Sepse edhe disa pasione rinore njeriu duhet t'i kalojë që të jetë i formuar më vonë. Duhet t'i kalojë disa pasione rinore që të çlirohet më vonë. Që mos ty në moshën e thyme me një peng, ta kisha bë këtë, ose po kthehem po i bëj ato që si kom bërë. Çato që si kom po që më kanë me të marak. Pastaj unë gjithmonë kom lexu, sepse edhe vetë artikulimi, vetë mënyra e shkrimit nuk vjen vetë thiu. Po. Do të thënë ato formohen, ushtrohen, do të thënë mësosh, dhe kjo tregon që mënyra se si jam i artikuluar sot, fali për jo modestin, por edhe mendimin që e transmetoj, kjo tregon që është një bazë, është një iceberg për mbrapa, cili nuk është dash me vite tona me u grumbullu. Unë gjithmonë kam lezu, gjithmonë e kam pas kështu princip. Edhe kur shkoshim koncerte për aeroplane, nuk kam ditë me marrë si shumë kolegët mi sot në PlayStation këto gjëra për ku marrë libër. Kur kam shkuar atje nuk kam pyet për gjëra banale, por kam pyet për sistemin e jetesës. Do të thënë unë kam qenë gjithmonë kështu. Edhe muzika e konsideroj si pjesë të vlefshme të jetës time, se ma ka mundsu ekonomikisht më formu kjo që jam sot, sepse nëse nuk do ishte muzika, unë do të isha i detyruar me punu një punë për mirëqenien e familjes. Edhe atë kisha pas kohë shumë atë kufizuar në hulumtime, në lexim, në kërkime shkencore, kërkime arkivore, literaturë tjera. Ndoshta për shembull, po marrim shembull, gjatë studimit doktoraturës kam kërkuar në Dubrovnik. Edhe Dubrovniku vjen shumë i shtrejtë. Edhe ashtu mundesh me shku në kërkime arkivore me një muaj ditë dhe mos me gjetë asnjë dokument që është relevant. E kupton? Po. Nëse tash kur njeriu shkon me një ekonomi, do të thënë në një ekonomi që lufton për ekzistencë, atëherë është i kufizuar pak në qendrim kërkimet më të tjeshme etj. Kështu që muzikën e dub se më ka hap një mundësi që me e kthy në forma të rëndësishme që nuk po them që arti nuk është i rëndësishëm, por e konsideroj që shkenca është fushë befrim shumë më domethënës për jetën e njerëzve dhe shoqërisë. Kështu që unë kam qenë prej aty në artistëve që e ka shfrytzuar muzikën për m'ia kthy popullit në shtanesër me ato që ma ka dhënë ekonomikisht, m'ia kthy me punime shkencore, të cilat besoj që i respektojnë dhe i kryjnë punë brezave tash. E pas ke pas një qëllim edhe me muzikën kur ke filluar. Tani unë nuk mund të them se si 18 vjeçar kam pas kësi qëllimi, se do të isha jo fair, jo i sakt. Për shkak se në këtë mënyrë nuk mund të mendon një njeri i cili ka 17, 18, 16. Sa vjeçar ke qenë kur ke filluar me muzikë? Ne kemi filluar në 96, kemi qenë 15 vjeç. Por çfarë është më thon, mendoj që kjo pika më e fuqishme të gjithë jetës time është që kam ditë me lexu momentin. Për shembull, shfaq një moment e kam ditë me lexu mos me mik, domethënë, edhe për këtë arsye jam këtu që e kam një karrierë muzikore të pasur. Tani jam në krijimin e profilit shkencor, pasurimit profilit shkencor. Edhe në politikë gjithmonë kam pas një qasje korrekte, saqë kur askush nuk mund me nxjerr diçka, më thonë ke bë këtë apo ke bë atë. Që kam ditë me gjithmonë me lexu momentin, si momentin ku mund penalizohesh, po edhe si momentin ku duhet ta shfrytëzosh për të avancuar më shumë.